Përshëndetje nderuar miq të Rrëfimit, takuar sërish këtë fundjavë. Unë uroj dhe dëshiroj shumë për të gjithë që të keni pasur një javë sa më të qetë dhe sa më të mirë. Uroj dhe shpresoj shumë që të jemi në fund të kësaj lufte me këtë armik të padukshëm, por që është shumë i vështirë. Në fakt edhe për fat keq ka pasur viktima jo vetëm në Shqipëri, në gjithë botën. Ne ndoshta kemi qenë një nga vendet më me fat për sa i përket numrit viktimave, keqardhje për edhe për ata që kanë ikur. Uroj që unë do doja shumë që numri të ishte 0 në fakt i viktimave, por ja që s'kemi ç'i bëjmë, është një armik cilin ne nuk e luftojmë dot me sa duket. Njeriu me sa duket është i paaft për të përballuar me të tilla gjëra. Megjithatë, të dashur miq, do durojmë, besoj doja dalin fitimtar kësaj lufte. Përmes kësaj të keqe që na ka zënë, kemi edhe gjëra të bukura. Ne jemi në vigjilje Pashkësh, është një festë e cila duhet kremtuar, jemi në kushte të vështira në fakt, megjithatë na sjell një paqe, na sjell ndryshim tek ne, besoj që kjo Pashkë do sjelli më të mirën. Pikërisht për të folur për këtë, ne kemi ftuar sot Gregor Pelushi, nuk kam shumë kënaqësi që jeni në studio me ne atë. Faleminderit shumë. Është hera e dytë që ju vini për të folur për Pashkët. Është vërtet. Dhe mua më vjen mirë. Gregori, jemi në kushte shumë të vështira. Por Pashkët, me sa duket do sjellin gëzim në zemrat e njerëzve, pa çka se nuk do të kenë mundësinë t'i festojnë ndoshta ashtu si duan, si to dëshironin njerëzit, po edhe ju vetë klerikët. Në fakt, më lejo së pari të shpreh dhe unë ngushëllimet e mia për të gjithë ata që familjarë që kanë humbur njerëz të tyre të afërm. Jemi vërtet në një situatë të vështirë, po kalon vendi, por jo vetëm vendi ynë, por gjithë bota po përballet, siç e thatë dhe juve, me një armik të padukshëm, por që shpresoj që nëse do të ketë një mobilizim të gjithë mbar njerëzor, besoj se do t'ja dalim, do t'a kalojmë edhe këtë. Duhet të kuptojmë që nuk është herë e parë që njerëzimi përballet me tilla situata. Për shembull, ne në historinë e krishterë na tregohet se si bota është përballur me pandemira, me epidemira, me sëmundje, madje edhe kur vetë Zoti erdhi në tokë, Zoti Krisht, ai në atë kohë kur ai erdhi u përball me sëmundjen e lebrozës, ishte një sëmundje e cila përfshinte shumë njerëz dhe në atë kohë edhe kjo stres, edhe këta të prekur nga kjo sëmundje qëndronin të izoluar sipas ligjit judaik. Dhe shikojmë që për herë të parë në historinë njerëzore, po themi, sepse kjo sëmundje kishte sheku që shoqëronte njerëzimin, Zoti Krisht nuk i shikon si diçka të izoluar, por u shkon pranë tyre dhe jo vetëm kaq, por edhe i prek dhe i shëron. Dhe ne kemi shumë tregime në Ungjil ku tregojnë se si Zoti shëron lebros. Pikërisht njerëzit me lebros. Por ka pasur edhe kohra të tjera. Për shembull, tregohet që vetëm në shekullin e 2 dhe 3 në historinë e botës tregohet se si në perandorinë romake u përballën me një epidemi e cila shkaktoi gati vdekjen e 1/5 së perandorisë romake të kohës, sepse ajo dominonte botën atë kohë. Dhe gjithashtu edhe në shekullin e 3 e njëjta gjë me viktima të pafund, shumë të madh. Por ideja është mënyra është se si duhet veprojmë në njerëzit, se kjo është e gjitha. Në këto situata të tilla, çfarë duhet të bëjmë? Duhet të kujdesemi, po themi, vetëm për veten tonë, duhet të kujdesemi vetëm për familjen tonë, vetëm për fëmijët tanë, apo ndoshta të bëjmë diçka tjetër. Në shkrimin e shenjtë, Zoti shumë i qartë kur thotë se i udhëzon nxënësit e tij dhe të gjithë pasuesit e tij duke u thënë që të doni njëri tjetrin ashtu siç doni veten tuaj. Dhe kur themi njëri tjetrin ose të afërmin që e përmend Zoti në shkrim, kur thotë duhet të afërmin, nuk kupton vetëm atë të fesë tënde, atë të familjes tënde, atë të fisit tënd, por nuk kupton çdo njeri, sepse njeriu ne mësojmë dhe dimë është krijuar sipas imazhit dhe shëndetyrës së Zotit. Dhe thotë shumë bukur e shpreh kryepiskopi, meqense është krijuar njeriu thotë sipas natyrës dhe imazhit të Perëndisë, sipas ngjashmërisë dhe imazhit të Perëndisë, atëherë çdo njeri në këtë botë është vllai dhe motra jon, domethënë. Kështu që pra kjo është se si duhet të sillemi ne, si duhet çfarë përqasje duhet kemi ne ndaj këtyre njëri tjetrit. Rasteve dhe treguohet që të krishterët çfarë bën? Nuk qëndruan të mbyllur, por vajtën u ofruan ndihmë edhe botës pagane, e cila në atë kohë, flasim në shekullin e 2, i përndiqte dhe i përsekutonte mizorisht të krishterët. Dhe kjo bëri që bota më pas, pasi e ka përcyen, të shikoni dhe të shikoni pak më me seriozitet të merrni të krishterët dhe u mahnitën nga shembulli që ata dhanë. Dhe kjo është një kohë, unë e kam shprehur diku tjetër, është një kohë që neve duhet kujdesemi për cilin do. Kryepiskopi në mesazhin e tij përmendi që nxori për Pashkët e këtij viti,
tregoj se ne s'duhet të izolohemi thot vetëm në familjen tonë, edhe vetëm të kujdesemi vetëm për familjen tonë, por duhet edhe të dalim pak më gjerë, në kuptimin që të kujdesemi për fëmijën tonë, të kujdesemi për ata që kanë nevojë, dhe janë të shumtë ata që kanë nevojë. Ne sigurisht nuk mund të shkojmë në spital sepse nuk lejohet rrethanat në moment, rrethanat nuk e lejojnë. Por ama ne kemi mundësi çfarë të bëjmë? Kemi mundësi të kontribuojmë të ndihmojmë në mënyra të ndryshme. Për shembull, Kisha Ortodokse, por edhe komunitetet tjera të fetare kanë ndërmarrë iniciativa duke ndihmuar për shembull policinë e vendit, duke ofruar atje, duke ofruar maska, duke ofruar mjete dezinfektuese, sepse ata janë në frontin e parë dhe ata kanë kaq shumë nevojë, sepse ata përballen çdo ditë, po themi, me këtë janë të parët në këtë fushë betejë. Por nëse dikush ka mundësi të ndihmojë, dikush tjetër ka mundësi të ndihmojë mjekët, dikush tjetër ka mundësi të ndihmojë pensionistët, dikush tjetër ka nevojë. Shtresat në nevojë, të gjithë kanë nevojë. Ata njerëz që dalin edhe mbajnë pastër qytetin tonë, edhe ata kanë nevojë për kujdesin tonë. Kështu që mendoj që në kohra të tilla njerëzimi është bërë më solidar. Edhe kjo është mister ndonjëherë, sepse se themi si lejon Zoti këto gjëra, sepse shumë pyetje ngrihen nga njerëzit. Pse na i lejon Zoti? Zoti na i lejon disa gjëra të vogla, sepse këto janë të vogla për ishte. Që të na vinë si mësim të. Që të na vinë si mësim dhe gjithashtu na ruan nga gjërat më të mëdha. Por ne shikojmë sa shumë është shtuar sot urrejtja, sa shumë është shtuar armiqësitë, sa shumë janë shtuar grindjet. Dhe këto themi në familjet tona. E shikojmë që ka shumë grindje, më parë nuk ka qenë shumë më parë. Kanë qenë ndoshta më keq ekonomikisht, por kanë qenë me shumë dashuri të madhe për njëri tjetrin, për me shumë kuptim dhe ishin të aftë që të zgjidhin situata të vështira. Madje kanë ditur të menaxhojnë situata edhe në kohë luftrash. Patjetër. Atë Gregori, kishim haruar ndoshta të ishim njerëz. Nuk po frekuentonim më kushërinë, njerëzit tanë të dashur. Ndoshta kjo kohë erdhi pikërisht për të reflektuar. Ne braktisëm familjet tona, edhe unë që u flas tani këtu. Do me thënë ishim dhënë gjithë ditën mbas punës, mbas preokupimeve të tjera të jashtme dhe kishim harruar familjen tonë. Dhe kjo u them edhe sa miqve të mi kur më thonë që siç na gjeti kjo, ç'është kjo, kemi frikë kështu them, shiko, po kujdeseni për familjen. Ndoshta nëse nuk mund të bësh dot gjë tjetër, ato që thanë pjesën e parë që të ndihmojmë, tani kujdesu qëndroja për familjes tënde. Sigurisht. Ofroj më shumë dashuri bashkëshortes tënde, fëmijëve të tu, sepse i kishin braktisur. Patjetër. Pra, duhet i shikojmë, duhet i përdorim të gjitha edhe për mirë, pra thamë. Pra, jo çdo e keq vjen për keq. Jo çdo e keq është për keq, patjetër. Edhe ajo ka misionin e saj për të na mësuar dhe për të na edukuar. Shpresoj që njerëzit dalin më të mirë nga kjo situatë që na ra, sepse kam frikë se ne njerëzit e kemi pak memorien e shkurtër. Kjo është e vërtetë, në fakt që nga vjet në shtator, në shtator në ndorë, kur na ndodhi dhe fatkeqësia e madhe e tërmetit, dhe ne kaluam traumë pas traume, domethënë, dhe ishte rënd për neve, sidomos për ne që jetojmë në këtë vend, sepse sapo fillonim të ngriheshim nga një fatkeqësi, ndodhi tjetra. Por sërish është prirje natyrës njerëzore që sërish të jepet mbas atyre gjërave që nuk kanë vlerë. Pikërisht. Sepse ne shikojmë përballë një pandemie, përballë një tërmeti, se sa të pafuqishëm jemi. Jo vetëm pafuqishëm jemi, po edhe se nuk ka rëndësi je i pasur apo i varfër. Pikërisht. Domethënë gjithë ato ëndrat që neve. Edhe ai që mund mendojë që e ka jetën të sigurt, e shikon që jeta është një ikën, është një ëndër që ikën shumë shpejt. Ajo që ka rëndësi është kjo gjë që ne duhet të kuptojmë që ne kemi një qëllim në këtë botë. Çdo njeri prej nesh, jo vetëm njerëzit fetar. Kemi ardhur me një mision pra në këtë jetë. Nga ne ka një dhe ne mësojmë të gjithë që të përmbushin atë qëllim që ata kanë, atë qëllim që Zoti u ka dhënë. Dhe nëse ne përmbushim të qëllim, pastaj edhe frika largohet dhe gjithçka tjetër, sepse ndihemi mirë dhe ndoshta në këto momente shkoj që neve të shikojmë se si mund t'i bëjmë gjërat më mirë në të ardhmen. Për shumë ato gjëra që ne i kemi mundësi t'i bëjmë dhe nuk i bëjmë. Atë përkujdesje që ne kemi mundësi t'a ofrojmë dhe nuk e kemi ofruar. Atë vëmendje që ne kemi mundësi t'a ofrojmë, t'a japim dhe ne nuk e kemi dhënë. Pra ndoshta duke nisur nga pak, se të themi që do ishim dorë tani nga do bëhemi shumë të mirë, është pak e vështirë. Dëshirat tona për të pasur një shtëpi, dy shtëpi, tre shtëpi. Kjo është pak e rëndë dhe thamë shumë mirë i përshkruar që ne i harrojmë këto gjëra, por të paktën të përpiqemi të bëjmë disa gjëra më mirë në të ardhmen. Absolutisht. Edhe le të jeni mësim. Se heqim dorë nga babëzit mbi të gjitha. Dhe mua vjen shumë mirë që jo vetëm tani, po kleri në përgjithësi, kleri ortodoks, katolik, musliman, gjithmonë i kam shuar fort të heqim dorë nga babëzit, të largohemi nga gjëra të cilat nuk janë. Patjetër, sepse ky është edhe themeli i mësimit, po themi, fetar, sepse po mos ketë këtë çfarë vlerë do të kishte. Absolutisht. Po me sa duket ka ardhur koha që u vërtetuan pikërisht ato, çka kohë
kleri i trumpeton. Kishte tregoj diçka me popullin e Izraelit, me qenë se ishte popull i vetmi monoteist që besonte në një perëndi. Shikonte që shpeshherë Zoti i kujtonte, i dërgonte profet, njerëz të ndryshëm që vinin edhe i përçonin, i kujtonin, u sillin në mend atyre që të kujtonin Zotin. Edhe gjithmonë ishte me fjalë kujtoj Izrael këto gjërat që ke dhe nuk pushonte kjo gjë. Pra gjithë ky mesazh kujto, do të na shoqërojë deri në fund e botës. Edhe këtë e ka si detyrë, e ka sigurisht feja. E ka këtë detyrë që të sepse shikojmë për shembull, ja tani në këto kohra që siç edhe e thatë në fillim që në këto kohra ku na ka kapluar frika, na ka pushtuar frika. Sigurisht mesazhet aq më tepër të kësaj feste që ne u festojmë. Mendoj që Pashka vjen këtë vit ndryshe nga vitet e tjera për shembull. Madje në këto 30 vite që neve kemi shijuar lirin fetare, që mundëm në fund të ishim të lirë, të pohonim besimin ton, të merrnim pjesë, të frekuentonim tempujt tanë, kështu me radhë shikojmë që tani këto na janë kufizuar, nuk kemi mundësi të jemi fizikisht të ndjekim nga afër. Dhe sigurisht që edhe Pashka do të jetë e ndryshme nga vitet e tjera, por mesazhi i saj, kuptimi i saj mbetet kaq shumë aktual edhe për në ditën që ne jetojmë, sepse përçon mesazhe shprehse, mesazhe inkurajuese, mesazhe të cilat e frymëzojnë njeriu që të vazhdojë pavarësisht në çfarë vështirësie që ai mund të jetë. Si çfarë ndodh në këtë ditë? Ndodh që kujtojmë që e gjithë kjo javë që neve jemi futur, që kulmon me ngjalljen e Zotit pra të shtunën natën në orën 12 të natës, edhe nisin e të dielës, ditës së diel. E gjithë kjo javë na tregon përshkruan të gjithë, quhet javë e pësimeve në Kishën Ortodokse, na përshkruan të gjitha ngjarjet, momentet e fundit të jetës së Zotit. Edhe kanë vërtet të gjithë natyra festive dhe gjithë shërbesat përshkruhen nga një solemnitet edhe nga një ndjenjë e thellë, po themi shpirtërore, sepse ka të bëjë me moment e ndarjes së Zotit nga kjo botë, e ndarjes së tij me apostujt edhe më pas po themi për të gjithë ne. Dhe shikojmë që në momentin kur arrestua Zoti, të gjithë nxënësit e tij na thuhet u larguan të gjithë. Ata që kishin qëndruar afër për 3 vjet rresht, pra që vite sa Zoti përmbushi misionin e tij toksor, sepse ai jetoi 33 vjet, por 3 vite të që kishin të bënin me shërbesën, që u përqendrua tek shërbesa, dhe shikojmë që këta nxënës gjatë gjithë kohës që kishin qenë me Zotin, duke parë mrekullira të shumta, duke parë i kishin parë me sytë e tyre, pra. Por në momentin e një fatkesie të tillë, pra në momentin kur arrestuan atë mësuesin e tyre apo Zotin e tyre siç ata e mendonin, ata menjëherë çfarë gjitha shpresat e tyre, gjithçka u fashitën dhe ata i kaploi menjëherë frika. Natyra njerëzore. Dhe jo vetëm aq, paritën edhe mohuan. Pra kemi nxënësin atë që i tregon që deri pak kohësh i thoshte që do vi me ty, bashkë me ty, do vi në Jeruzalem që të më vrasin dhe mua bashkë me ty, të gjithë u larguan. Dhe askush nuk dënjë. Por shikojmë që gjithë kjo ankth, gjithë kjo frikë, e gjitha kjo u ka përcyer të dielën, sepse të dielën me ngjalljen e Zotit, ata që ishin frikacakët më të mëdhenj, e rifituan besimin. Jo vetëm e rifituan, por çfarë bën? E pohuan pastaj haptazi, pavarësisht se e dini që do të kushtonte jetën dhe të gjithëve nxënësve të Zotit përveç njërit prej tyre, të gjithë u kushtoi jetën. Pra, të gjitha humbën jetën, por e kuptuan që ky ishte qëllimi më i lartë, më sublim që mund të bën njeriu në këtë botë. Dhe e mbushur me këto, sepse kuptimi i Pashkës është pak më i thellë. Zoti vjen edhe mund armikun kryesor të njeriu që ishte vdekja. Zoti vjen edhe mund vdekjen. Pra ky është kuptimi. Fjala Pashk e ka kuptimin e kalimit, e kalimit nga vdekja në jetë. Për popullin ebrej ishte e kalimit nga skllavëria në liri, ndërsa për të krishterët e ka kuptimin e kalimit nga vdekja në jetë. Dhe Zoti vjen, siç thotë edhe siç psalim edhe neve në troparin, Krishti u ngjall së vdekursh, me vdekjen e shkelje të varrosur jetën u fali, duke i treguar që njeriu nuk është të thjesht balt, nuk është, prandaj dhe qëllimet e tij duhet të jenë më të larta se sa ato qëllimet e urta të cilëve neve fatkeqësisht për natyrën njerëzore e pushton. Kështu që të shikoj që prandaj kthehemi dhe qëllimit, qëllimi jon përfundimtar që të bashkohemi me Zotin. Ky është të njohim atë dhe të bashkojmë me të. Ky është edhe gjithë qëllimi. Do të jetë ndryshe, gjithë kremtimi i Pashkës. Do të ndryshoj pra nga vitet e tjera, na vjen keq shumë.
Por tham që prapë... Megjithatë ne do t'japim disa detaje, sepse kanë lindur pyetje nga njerëzit se si do bëhet, si do kremtohen, si do... Në fakt, shërbesat janë duke u kryer rregullisht. Pra asgjë nuk është hequr nga, po themi, nga mënyra se si neve në pjesën më kryesore të saj që ka të bëjë me adhurimin, asgjë nuk është hequr nga ajo. E vetme gjë që na mungon është pjesëmarrja jonë fizike. Pra ne nuk jemi fizikisht brenda në tempull, por realisht neve ndjekim shërbesat nëpërmjet medias që kemi të kishës sonë dhe ne transmetojmë ato çdo ditë sipas edhe kryen në të njëjtën mënyrë siç kryen edhe në të diellat në të shtunat. Patjetër që po. Edhe njerëzit besoj kanë kryer ato ritat që duhet kryen. Të njëjtën në darkë pasdite kanë lyer vezët. Mos jam gabim. Janë lyer vezët. Menjëherë mbas meshës hyjnore që sepse dita e njëjtë ka të bëjë dhe me themelimin e misterit falënderimit hynor, kungimit hynor në kishën ortodokse, dhe mirë besimtarët lyejnë vezën. Kemi edhe një tradicion. Atë Gregor ju e keni sjell, madje një vezë tani këtu me vete. Sepse është edhe kjo pjesë e kësaj të tërës, e simbolikës sonë. Shpeshherë me që më jepet edhe mundësia nëpërmjet televizionit tuaj të nderuar. Nëse mund ma jepni mua që t'ja reklamojmë pa kamerës. Faleminderit, atë Gregori, urdhra. Ja, kjo është veza e cila na ka sjellë atë Gregori në studio, pikërisht pra. Është një vezë e kuqe e cila besoj që ngjyra e kuqe ka një domethënie. Ajo është simboli i kësaj feste të madhe për të krishterët. Është sigurisht pak njerëz e kuptojnë që kuptimin e saj, domethënë se çfarë ka, ndoshta disa njerëz e bëjnë ndoshta disa e bën thjesht për ritual, sepse nuk e din fakt. Por ka një domethënie dhe ajo, ka një domethënie sepse veza përmban brenda jetë. Ka kuptimi veza simbolizon atë varrin e Zotit, sepse Zoti pra sot zbritet nga kryqi dhe varroset, kështu që varri thot nuk e mbajti dot jetën, sepse Zoti nuk ishte vetëm njeri, ishte edhe Perëndi. Kështu që ajo simbolika e vezës është që brenda saj shtresës gjendet një jetë brenda. Dhe ne dimë që kur vjen një jetë e re, pra kur del një jetë e re nga veza që vjen një diçka e re, kemi daljen e jetës nga varri. Prandaj dhe ne kemi traditë që çfarë bëjmë, i çukisim. Kujtojmë që një zog që gjendet brenda saj, çfarë bën e çukitat guasën edhe del. Kështu që edhe ne kemi traditë që kur kisha shpall mesazhin e ngjalljes së Zotit, Krishti u ngjall së vdekur, edhe besimtarët çfarë bëjnë, trokasin me njëri tjetrin. Do të thotë që vdekja nuk ka më fuqi mbi jetën. Ngjyra e kuqe është simbolika e gjakut apo? Ajo është megjithëse ka disa interpretime të saj, por është parë që ka një traditë të bukur, në fakt tregohet që një prej besimtarëve të krishterë shkoi një herë thuhet tek sepse kishte në kohën e perandorëve të Romës kishte një ditë kur perandorja kushtonte takimit me popullin. Ne kemi parë dhe neve që këtu, edhe këtu kanë filluar të ndjekin këto metoda, këto mënyra. Dhe thuhet që i shkon dhe një besimtar krishter, një që kishte qenë vetë dëshmitare e ngjalljes së Zotit. Edhe i shkon dhe i thotë që i çon një shport me vezë, pra kishin populli, i çonte edhe në një dhuratë, ato çfarë mundi, i çonin përpara perandorit. Dhe ajo zgjodhi që t'i çonte një shport me vezë. Edhe duke qenë se ishte periudha e Pashkës, edhe ajo i thot perandorit Krishti u ngjall. Edhe perandori tani që ishte një pagan, që nuk besonte këto. Dhe i thot që unë thot këto që më thuaj thot është një gënjeshtër, i thot, sepse unë do ta besoja këtë nëse këto vezë do të ktheheshin, do të merrnin ngjyrën e kuqe. Dhe thuhet në moment u shndruan vezët, u morën gjithë ngjyrë të kuqe. Por sigurisht lyerja me bojën e kuqe ka kuptimin simbolin e gjakut. Pra Zoti vjen edhe çfarë bën, edhe ofron veten e vet si sakrificë, pikërisht gjaku i qingjit që quhet për të larë i cili u flijua për mëkatet e njerëzve, e cila duhet nga ngulitet fort në njerëzve. Është shumë e rëndësishme kjo gjë dhe ai gjak i shenjtë i Zotit, ato pika gjaku që ranë në Golgotha, aty pikërisht në këmbët e kryqit. Ato kanë një fuqi një fuqi shpëtuese për të gjithë botën. Sigurisht. Krishti nuk e dha jetën vetëm për një pjesë të zgjedhur. Jetën për ne njerëzit, ndërkohë që ne njerëzit ndoshta e kishim ngushtuar aq shumë shpirtin dhe e kemi ngushtuar aq shumë sa që nuk falin ndoshta edhe gabimet e vogla të njerëzve tanë të dashur. Ky është një mister shumë i madh, domethënë, edhe ndoshta edhe në këtë fe, sepse ne shikojmë shpeshherë
ndonjëherë edhe me ata njerëz që i kemi, po themi si njerëz që vinin ndjekin rregullisht dhe shërbesat. Edhe u themi shpeshherë, domethënë që edhe shikojmë që asgjë nuk ndryshon, asgjë nuk ka ndryshuar feja tek ata, besimi tek ata. Ndoshta janë sipërfaqësor shumica e njerëzve, kjo është për të ardhur keq. Edhe këtë ja u them me shumë keqardhje, sepse nëse neve nuk ndryshojmë asgjë nëpërmjet besimit tonë, atë nuk ka asnjë vlerë. Nëse bëjmë vetëm për të dukur, fetar nga ana jashtë me sa të duam, por nëse ne nuk jemi thellësisht fetar brenda nesh. Dhe nëse besimi nuk na transformon, do në kuptimin që nuk na bën më të mirë, nuk na bën më të dhëmshëm, nuk na bën më solidar, nuk ka asnjë vlerë domun. Të ndryshojmë shpirtrat tanë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Domethënë kalon një pashkë edhe vjen një tjetër, edhe ne njësoj mbetemi. Madje shpeshherë bëjmë një më të keq. Agravohet ndoshta ndonjëherë më keq situata. Kështu që le të jetë edhe ky moment, le të jetë kjo pashkë që shpresojmë shumë dhe urojmë shumë. Siç po e festojmë në këtë kohë që të jetë një moment i thellë reflektimi për cilin do person që i quan veten besimtar. Ata besimtarët cilët besojnë me shpirt dhe janë vërtet qenie me shpirt të madh dhe të mirë, do t'i mungoj hirësia e tij anullatusi për ta ndezur dhe për ta marrë dritën nga ai. Do t'i mungoj ndoshta ardhja te katedralja ortodokse, por besoj ju e keni gjetur mënyrën se si njerëzit do arrin ta marrin dritën. Kryepiskopi i Lavdi i Zotit është mirë. Është mirë me shëndet, me na vjen shumë mirë. Lutjet e të gjithë besimtarëve tanë të cilët e kujtojnë atë vazhdimisht. Po njerëzit në fakt duan të gjithë t'i afrohen atë natë, të gjithë duan të shkojnë ta ndezin atij Shiririn. Është vërtet. Ajo është një shprehje dashurisë që ka populli për kryepiskopin tonë. Është ndoshta edhe dashuria që përçon vetë anullatosi tek njerëzit. Edhe kjo është e vërtetë, domethënë këtë ma thonë të gjithë ata njerëz që unë i takoj dhe i kam afër. Kryepiskopi do të jetë në katedrale, por njerëzit nuk do të takojnë dot. Nuk do kenë mundësi t'i afrohen si gjithmonë. Ai do përçojë mesazhin e tij pra në ditën e ngjalljes, do të drejtohet gjithë popullit, por këtë vit njerëzit nuk do të kenë mundësi të jenë atje. Domethënë ne përpiqemi që të zbatojmë dhe rregullat që janë caktuar, sepse është shumë e rëndësishme që ne të kujdesemi edhe për jetën e tjerëve. Ne nuk mund të rrezikojmë dhe ishim ndër të parët që ndërmorëm masat për të ruajtur jetën e gjithë secilit, sepse ky është edhe misioni jonë në këtë botë. Ajo që besimtarët të gjithë, jo vetëm ata që janë, po themi, të devotshëm, sepse ne nuk kemi një masë, kush beson më shumë e kush më pak. Secili e di vetë se si është brenda shpirtit të tij. Dhe ne nuk futemi dot në atë. Absolutisht, jo. Por ajo që ka rëndësi është që mirë është të reflektojnë. Besimtarët do ta ndjekin të gjithë shërbesën, do ta ndjekin nëpër shtëpitë e tyre nëpërmjet televizionit. Lavdi i Zotit që do të jenë televizionet që do ta transmetojnë të gjithë shërbesën. Po, patjetër. Tani, për sa i përket ndezjes së marrjes së dritës. Kryepiskopi në fakt solli një shprehje, një frazë mjaft origjinale këtë vit, edhe ai thotë që ne nuk do kemi mundësi ta ndezim nga njëri tjetri, nga lambada njëri tjetrit, ta përçojmë dritën e ngjalljes. Siç është zakoni, tradita. Por thotë le ta ndezim atë dhe ta përçojmë atë nëpërmjet zemrave tona. Ah, sa bukur. Kjo është pikërisht drita që ka rëndësi. Kjo ka shumë rëndësi. Edhe tjetra është që ndoshta edhe diçka në kuptimin edhe për ta bërë pak edhe më të kuptueshme. Ajo që unë kam menduar këtë vit, në fakt e kam menduar me disa miq të mi që e diskutojmë këto ditë si do bëhet, është që t'i nxisim besimtarët, dhe unë i ftoj të gjithë, me që na jepni mundësinë që të flasim, ata na dëgjojnë nëpërmjet televizionit tuaj, që përveç se të ndjekin shërbesën të gjithë, bashkë me familjen e tyre, me fëmijët e tyre, sepse do të jemi edhe festime nuk do kemi bashkë, sepse do kemi mundësi që të shkojmë te prindrit tanë kështu me radhë. Por me familjen tonë, me bashortin, në kush jeton me prindrit ose kush jeton bashkë me fëmijët, të gjithë së bashku, të gjithë nga neve, ne kisha i ka mësuar të gjithë besimtarë që të mbajnë një kandil në shtëpinë e tyre, të kenë një vend ikonostas ku atje të mbajnë kandilin, të mbajnë ikonë e Zotit Krisht, ikonë e Shënmërisë, ikonat e shenjtorëve të tyre, dhe atje ku qëndron ky kandil i ndezur, aty të ndezin atë lambadën e tyre, atë qëriun e tyre që e kishin marrë për ta ndezur në kish, ta ndezi i pari i shtëpisë, po themi, dhe pastaj t'ja u ndaj atë familjarëve të tij, fëmijëve të tij, dhe unë thash për ata që kanë balkone, që kanë mundësira që jetojnë në shtëpi që kanë një balkon, mund të dalin të gjithë në orën kur del edhe kryepiskopi që do ta transmetojë televizionin që del jashtë, që do dalë dhe përçon mesazhin edhe shpall mesazhin e ngjalljes së Zotit,
të dalin jashtë me familje tyre aty në balkon, edhe të psalin ata të këndojnë aq bukur atë tropar kaq të bukur që ne Krishti u ngjall së vdekursh me vdekjen shkeli. Dhe kjo do jetë, besoj, do jetë diçka që nuk do të harrohet. Shumë interesante dhe shumë e bukur është. Që besoj njerëzve do të dolë mbresa të pashlyeshme, është hera e parë që po e provojmë këtë. Ajo që do ndaj se shumë e rëndësishme, që kam konstatuar vetë. Shikoj që në këtë periudhë, sepse tham atë që ka dhënë pozitive në ato gjëra. Patjetër. Po kuptojmë tani se sa e rëndësishme është liria që kemi. Sa e rëndësishme është ajo. Dhe sërish t'i kthehemi atyre prap këshillave që të përpiqem mos e shpërdorojmë të liri që kemi. Sa e rëndësishme është ana shpirtërore, sa e rëndësishme është sa e bukur që ne kemi mundësi të vëmë tek shtëpia e Zotit, sepse Zoti mund ta adhurohet kudo. Absolutisht. Do të adhurohet në shtëpi, adhurohet kudo ti jesh. Marrëdhënia jonë me Zotin është e jona, është personale. Por ne mblidhemi në shtëpinë e tij për të shprehur të gjithë si komunitet, të shprehur një besim që ne kemi. Atë besim që ne kemi. Prandaj marrja pjesë në shërbesa është e rëndësishme, çdo të diel, dita e Zotit. Kështu që ajo që kanë vërejë është që janë shtuar interesimi shumë i madh i njerëzve. Janë interesuar të pyesin, madje duke qenë se ne punojmë në radio dhe shikojmë që kemi pafund mesazhe që na thonë si do të veproj, çfarë do të bëj. Asnjë nuk e kishte parë këtë interesim. Ndoshta dikush sa pse më pyeti më tha që mos janë shtuar numrat, jo nuk janë shtuar numrat, por është shtuar interesimi. Dhe kjo sepse ne nuk mendojmë dhe nuk shpresojmë të shtojmë numra. Sepse ne nuk kemi informacion politik që të shtojmë numra që të fitojmë në gjë. Absolutisht. Ajo që duam neve, njerëzit e shtojnë për veten e tyre. Atë duam, domethënë edhe nëse jo vetëm aq, por nëse realisht ata e besojnë në mënyrën se si e transmeton kisha, atëherë sikur edhe një të jetë ai mund të jetë një model dhe një shembull shumë i mirë edhe për të gjithë, një qytet të tërë, domethënë. Patjetër. Kështu që edhe kjo gjë na gëzon shumë, domethënë, na gëzon shumë interesimi, dëshira e tyre e madhe. Patjetër. Dikush më tha nuk pata mundësi të marr bojën e kuqe, dikush domethënë. Po, pra në këto kushte ishte. Edhe kjo është një lloj sakrifice. Patjetër. Pra, dhe ngjallja nuk vjen pa sakrificë. Sepse ka një tendencë sot edhe nga të krishterët që të duan një krishterim pa kryq. Nuk ka krishterim pa kryq, nuk ka krishterim pa sakrificë. Dhe neve është puna në mënyrën se si ne i shikojmë. Ne na ndodh një vuajtje, një fatkeqësi për shembull. Dhe fillojmë me njëri s'duam më i humbasim gjithë ato dëshirat e mira që kemi, ato ëndrat tona, nuk na humb interesi për çdo gjë. Na humb interesi, na humb dashuria, po themi edhe për familjen tonë. Kështu që ky është një moment që neve të reflektojmë thellë dhe të shikojmë që çdo gjë e ka një të mirë dhe ne besojmë fort, unë besoj fort që ne nisëm ne do të shumë më mirë se sa sotme. Shumë më mirë. Kjo do na bëj që jo vetëm t'ja dalim kësaj situate, por do na bëj që të bëhet do jetë edhe jeta nesër më e bukur dhe besoj që të gjithë do kuptojnë diçka nga kjo. Njerëzit do ndërgjegjësohen. Njerëzit do ndërgjegjësohen patjetër. Përpos gjitha këtyre atë Gregori, juve si klerik, ju vjen keq që do mungoj ai entuziazmi, ju ishit mësuar që obori i kisha brenda patjetër, po. Unë u thash edhe para pak se të hynim në emision, ndoshta asnjëherë njerëzve nuk u binte radha të futeshin brenda, sepse ishin të tërë të futur aty brenda dhe duhet ta merrnin dritën e qiririt nga njëri tjetri. Ishte një atmosferë ndryshe. Dhe besoj ju më shumë se të gjithë e ndjeni, ju klerikët, do ju mungoj. Por ju jeni shpirtrisht, ashtu siç e thatë, jeni shpirtrisht me besimtarët. Të lidhur. Ideja është që të krishterët në këtë kohë, ose sot që jemi në që jemi në këtë ditë kaluam edhe kryqëzimin e Zotit, nuk kujtojnë humbjen e një heroi të tyre. Nuk është se vdiq heroi dhe këtu mbaroi historia. Po. Të krishterët jetojnë me Zotin çdo ditë. Ta moment. Edhe nëse ata nuk do kenë, sigurisht që ne do donim që të ishin plot njerëz, sepse na dhimbsen ata njerëz, sepse ndonjëherë na duket sikur jemi të padrejtë, sikur i kemi lënë, ne kemi mundësi të shkojmë, ata nuk kanë mundësi të shkojnë. Unë do të falenderoj autoritetet që na i bën të mundur që ne klerikët mund të shërbejmë sërish në kisha tona dhe besimtarët do të kuptojnë që jemi në një situatë të tillë. Pra tham që është një sakrificë. Pra ngjallja vjen nëpërmjet sakrificës. Mjafton që Zoti ta kenë në shpirt kuptimin e tyre, kuptojmë nuk është se jemi ne që kemi nxjerrë për jashtë, por është përgjegjësia jonë si qytetarë të këtij vendi që të kujdesemi për jetët njerëzore, për çdo qoftë. Kështu që ne këto masa i marrim me shumë dhimbje, nuk është se po i marrim se ne duam t'i marrim këto masa. Dhe unë them që mbasi të kaloj kjo do kemi shumë kohë që të kalojmë së bashku.
dhe e di që kisha do të jenë të mbushura çdo të diel, edhe do të jenë të mbushura që herët që sa fillon shërbesa. Kështu që e kam të besim, prandaj them që do të jetë do kemi shumë kohë që të kalojmë me njëri tjetrin dhe këtë mall që do kemi, sepse kjo është ajo që na kërkon Zoti është secili tek çdo shpirt të ndizet malli për Perëndin. Patjetër. Kështu që tham, ne nuk vajtojmë me dënes, po ne vajtojmë me gëzim. Është me gëzim sepse Zoti është mes ne, Zoti ngjallet, Zoti është i ngjallur. Kështu që besoj që do kemi gjithë mirë kuptimin, por tham, nëse do marrim pjesë në lutje dhe shkoj që ne të shtojmë lutje tani. Edhe të shtojmë lutjet dhe themi jo të bëjmë lutje personale apo vetëm për interesin tonë personal. Lutjet i shtojmë për të gjithë popullin, për të gjithë njerëzimin. Këto janë lutje që hapin qiejt, kur shikon Zoti që ne lutemi dhe për kundërshtarët tanë, dhe për ata që nuk besojnë si ne, dhe për ata që na shajnë, dhe për ata që na urrejnë. Këto janë lutje të cilat i dëgjon Zoti dhe tham hapen qiejt edhe bekime do ketë edhe për këtë sakrificë. Dhe ata këto bekime do t'i kenë për familjet e tyre, për fëmijët e tyre, edhe për jetën e tyre. Ky është një mesazh shumë i bukur, megjithatë do të vazhdojmë sërish atë Gregori pas një shkëputje publicitare. Publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë, nderuar miq, jemi me atë Gregori, po flasim për këtë atmosferë pashkësh në këto kohë të turbulla dhe të vështira që po jetojmë të gjithë në fakt. Po japi mesazhe dashurie shumë të mëdha, ndërkohë ju thatë para pak, njerëzit të ndihmojnë njëri tjetrin, të jemi pranë njëri tjetrit sa më shumë, por edhe Kleri dhe kisha po bën punën e saj në ndihmë të familjeve në nevojë, të njerëzve në nevojë. Ndërkohë ne po shikojmë fotot ilustruara ku kisha me sa duket shpërndan ndihma tek njerëzit që kanë nevojë. Është më së vërtet sepse duke parë edhe situatën aktuale, në fakt kisha ka qëndruar pranë shoqërisë, vendit ka kontribuar me sa ka mundur, kryepiskopi ka qenë nga ata njerëzit, duhet të them me një zemër të madhe, sepse ka ofruar ndihmën për cilin do që i ka kërkuar ndihmë atij. Por këto kohë sigurisht kërkojnë një impenjim të jashtëzakonshëm, një angazhim shumë të madh. Edhe kryepiskopi solidariteti duhet të jetë jashtëzakonshëm. I la detyrën rinisë ortodokse të Tiranës që së pari të identifikonte familjet të cilat jetonin gjyshe dhe gjyshe që ishin të veta. Të veta. Pra ai këtë vit 2020 pikërisht i atribuoi pikërisht kësaj ndihmës së kësaj shtrese. Ata i kemi gjyshe dhe gjyshet tonë i kemi të mrekullueshëm, i duam shumë. Edhe ndonjëherë edhe i harrojmë ata, i lëmë pasdore, kështu që është ata duke qenë se në këto kushte nuk mund të lëvizin dot dhe ne për fat të keq dhe ne nuk shkojmë t'i takojmë dot. Nuk shkojmë dot, por u përpoqëm sa mundëm që dhe vazhdon kjo përpjekje jonë që t'i ndihmojmë ata duke u siguruar, duke u bler ilaçe, duke u bler ushqime dhe në fakt kanë qenë të shumë të miq të dashamirësit tanë të cilët na kanë ndihmuar dhe unë dua të shpreh një mirënjohje shumë të madhe. Dhe gjithashtu edhe për kujdesja për njerëzit cilët kanë humbur punët, ne kuptojmë sa e vështirë është që të mbetesh në fund të mos marrësh rrogën, sa e vështirë që të përballosh, po themi, shpenzimet që nevojiten. Kështu që është detyra jonë që ta bëjmë këtë gjë dhe mirë ne po nuk e bëjmë këtë gjë. Pra nuk është detyrim, nuk është diçka që ne po e bëjmë për show, po është përgjegjësia jona, është pjesë e ADN-s së Nëse nuk e bëjmë është e pafalshme. Mirë ne këtë them, por që ndihma është siguruar edhe nëpërmjet rrjetit të mencave që ka kisha ortodokse, të paktën të sigurohet ushqimi. Ajo që ka më shumë rëndësi dhe që thekson kryepiskopi vazhdimisht është mënyra se si ne u afrojmë dhe i trajtojmë këta njerëz. Jo duke i parë ata si, po themi, si reklam, por duke i parë ata duke i trajtuar me shumë dinjitet dhe me shumë dashuri. Absolutisht. Kjo përçohet në një mënyrë të jashtëzakonshme. Që të mos bën, dhe ata të mos ndihen keq. Të mos ndihen keq. Dhe unë gëzohem që Kleri këtë radhë ka qenë në balë të kësaj detyre, duke shkuar vetë, shtëpi më shtëpi, duke me ato mundësit sa kemi. Ne nuk themi që do zgjidhim situatën. Por Kleri dhe kisha gjithmonë ka dhënë një shembull, një model. Dhe një model i cili u bëhet thirrje të ndiqet nga gjithë populli. Dhe mua më vjen shumë mirë sepse këto ndihma janë bërë në fakt pa bujë, pa zhurmë. Në fakt unë shpresoj dhe duaj që këto të mbeten në këtë formë, sepse janë të bekuara nga Zoti, sepse kështu edhe Zoti na mëson që t'i bëjmë gjërat.
por ndonjëherë jemi detyruar që t'i tregojmë për treguar që të nxisim të tjerët. Pra kjo është edhe qëllimi i gjithë kësaj. Dhe ku më mirë dhe ne sërish me që na jepet mundësia këtu sërish që ne të bëjmë thirrje cili do, secili nga ne ka diçka për të ofruar. Sa do pak. Ndoshta nuk ka mundësinë ekonomike, mund të ketë mundësinë fizike të tij për të dhënë ndihmë. Pra tham që janë shumë mirë cilët po përballen me anën psikologjike, pra me një gjendje të rëndë psikologjike, kanë probleme me frikën, kanë probleme me ankthin, kështu që secili nga ne ka detyrë që të ndihmoj atë tjetrin i cili realisht ka nevojë. Dhe unë kam parë shpesh që një fjalë edhe ndryshon jo vetëm humorin, po ndryshon edhe mënyrën e të jetuarit. Ndoshta disa njerëz kanë marrë disa vendime tragjike në jetën e tyre sepse nuk u kushtoi dikush vëmendje ose nuk gjetën dikë që i ka munguar edhe një fjalë ngrohtë. Edhe një fjalë mjafton, por kështu që secili nga ne ka diçka për të ofruar. Dhe unë jam shumë i bindur që tek gjithë secili nga ne gjendet ky potencial i madh që ne mund të ofrojmë sepse Zoti na ka dhënë gjithë secili për nesh diçka të veçantë, diçka unike që ne quajmë talantën në kuptimin shpirtëror. Një talent i veçantë që gjithë secili nga ne e ka të unike, pra. Dhe atë le të përpiqemi ta zbulojmë, ta rizbulojmë edhe çfarë do bëjmë, ta ofrojmë e ta vëmë në shërbim të tjerëve. Po, patjetër. Patjetër që po, ka shumë rëndësi në fakt. Fotot her pas here që po shfaqen, besoj që janë foto nga ndihma që ne kemi ofruar jo vetëm në qytetin e Tiranës, por edhe ne kemi dalë edhe përtej qytetit të Tiranës, janë të gjitha mitropolitë e vendit, Mitropolia e Tiranës, Mitropolia e Elbasanit, Mitropolia e Korçës, Mitropolia e Gjirokastrës, Mitropolia e Fierit, pra të gjithë bashkë me klerin në krye janë duke u përpjekur sa të mundin të ndihmojnë ata njerëz që janë Atë Gregori, ju thatë se hyrësia e tij, Anastasi, ka bërë thirrje rinisë ortodokse. Janë përgjigjur rinia, nuk e di keni vënë re. Është vënë një të rinjt janë kaq entuziast, aq më tepër kur kryepiskopi drejtohet atyre, ata përpiqen të zbatojnë fjalët e tij sepse e shikojnë atë si një model edhe në fakt kryepiskopi ka kushtuar një vëmendje të jashtëzakonshme rinis. Ai madje që në fillim kur erdhi në Shqipëri atëre ishte ndër të parë që i ofroi të rinjt të ishin pjesë, po themi, jo vetëm administratës, por pjesë drejtuese edhe e gjithë drejtimit të kishës. Pra, sepse kryepiskopi vlerëson shumë potencialin që ata kanë edhe shpirtin më të pastër që kanë ata. Dhe thotë që rinia thotë nuk është vetëm me ardhmja e këtij vendi, thotë, por është edhe tashmja e këtij vendi, duke mos i anashkaluar, duke mos lënë ata që kur të bëjnë ata në moshën tonë, atëherë të vinë edhe ata të japin kontributet e tyre, pra duke i bërë pjesë. Dhe ata ndjerë mirë, dhe ata i kanë parë që janë të gatshëm të qëndrojnë, madje ndonjëherë kemi na ka rastisur që të qëndrojnë me orë të tëra, madje deri në atë vonë, duke përgatitur sepse gjitha e ndërmarr, gjitha e punë, voluminoze pra. Dhe gjithçka bëhet vullnetarisht. Pra as nuk ka pagesë për gjithë këto. Gjithçka ofrohet, ata e ofrojnë me shumë dashuri, me shumë pasuri. Pra kemi një rini e cila me shpirt po kontribon dhe na vjen mirë fakt. Dhe ne këta duam, pra ideja është që ne duhet të nxisim ata që për të bërë vepra të mira dhe ata të mundohen të përçojnë ato dhe këto modele, këto shembuj të ndjekin, këto italionit të ndjekin edhe të tjerë, të rinj të tjerë që të bëhen pjesë e gjithë këtyre. Dhe kam parë që ne e kam thënë diku tjetër që ne jemi si shoqëri solidare me njëri tjetrin fakt. Dhe në situata të vështira bëhemi bashkë. Dhe ku më mirë, ku të rinjt jenë edhe në pararoj të gjithë, po themi të gjithë ndihmës që mund të ofrohet për ata njerëz që janë nevojë. Është një potencial i cili duhet shfrytëzuar. Por gjithmonë me pozitivitet dhe jo duke i shfrytëzuar, por duke dhënë edhe atë vend që ata realisht meritojnë. Pra gjithmonë duke kujdesur për dignitetin njerëzor, është shumë e rëndësishme kjo. Patjetër që po. Atë Gregori, ne do kemi mundësinë që më pas jush të kemi një tjetër përfaqësues të kishës, me cilin do të vazhdojmë të flasim. Ishte kënaqësi që unë të kisha këtu sërish këtë vit, por do doja një mesazh në mbyllje të intervistës sonë. Mesazhi është që Zoti vjen jo vetëm për të mundur vdekjen, por Zoti vjen për të na treguar që dashuria triumfon ndaj urrëties, që mirësia triumfon ndaj ligësisë, që shpresa triumfon ndaj frikës. Le të hedhim te tutje frikën dhe u sugjeroj dhe u këshilloj që
mos hiqni dorë nga ëndrat tuaja të bukura, mos hiqni dorë nga dëshirat tuaja, pavarësisht ato ndonjëherë mund të jenë të gabuara, por le të përpiqemi gjithmonë që të jetojmë me shpresën dhe gëzimin se nesër do të jetë shumë më mirë se sa sot. E doja Shumë e bukur. Pra ky, siç edhe kryepiskopi e përmendi në mesazhin e tij, nëse neve do të përfshihemi të gjithë, do të angazhohemi të gjithë dhe do të bëjmë secili nga ne detyrën tonë, do ta kalojmë këtë gjë, do dalim më të fuqishëm se që jemi. Ne jemi vepër e dashurisë dhe nuk na mbetet që tjetër vetë se të japim dashuri. Kjo është e vërteta. Ky është edhe mesazhi i gjithë. Zoti vjen e jep jetën për të gjithë njerëzimin. Kaq shumë e deshi botën, thotë Ungjillori Johan. Zoti Perëndia, sa dha birin e tij të vetëm lindur, thotë që kushdo që të beson në të mos u mbas, por të ketë jetën e përjetshme. Dhe gjaku i tij në kryqin e Golgotha u derdh për cilin do, për çdo njeri. Atë Gregor ishte kënaqësi. Faleminderit shumë edhe. Faleminderit shumë që ishim Pashk të mbara për të gjithë shqiptarët, për të gjithë njerëzit kudo në botë. Fakt, urojmë që këto Pashk pas tyre të sjellin mirësi. Amin. Të ndryshojë çdo gjë. Patjetër. Faleminderit. Do të rikthehemi sërish në pjesën e tretë me njëri tjetrin nderuar miq. Publicitet. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë të rrëfimit tonë nderuar miq, por në vend të atë Gregorit na ka ardhur një tjetër përfaqësues i kishës ortodokse. Kemi kënaqësi së bashku me ne sot të jetë një mësues katekizmi në fakt, Aleksandër Dimroçi. Po. Kënaqësi që jeni këtu me ne. Se gjetëm. Do flasim paksa për katekizmin. Mësuesit e kishës. Patjetër, ndoshta është një temë e re, e panjohur për shumë veta. Së pari ju falenderoj për këtë mundësinë që na jepi në këtë studio të ndriçuar, të ngrohtë. Faleminderit. Që pak a shumë na sjell ndërmend është imitimi i asaj feste të Pashkës që do kalojmë, feste e dritës së ngjalljes së Zotit, por për të ardhur në pyetjen tuaj, katekizmi është një mësim, është një mësimdhënie e kishës ortodokse për të gjithë brezat, duke filluar që nga moshat e vogla, ato që mund të kuptohet, e kështu sipas grup moshave është edhe mënyra e mësimdhënies. Për hir të vërtetës, Shqipëria që është një rast i rrallë, dhe këtu flas për mënyrën e bërjes së katekizmit, është se duke qenë një shoqëri multifetare, nuk është një program, si thua, mësimdhënie në shkollat fillore, siç e kanë shumë shtete në perëndim apo në lindje. Që e kanë të detyrueshëm në një farë mënyrë. Që e kanë të detyrueshme. Është midis lëndëve të tjera. Por ndoshta kjo edhe ka një arsye, siç thash, duke qenë një shoqëri multifetare, është pak e vështirë të bëhet kjo gjë. Mbetet në të ardhmen për të parë gjithsesi. Megjithatë, mirë do ishte në fakt që një edukim fetar të ishte nëpër shkolla. Patjetër. Megjithatë, kisha në komunitetin e saj, në besimtarët e saj ka organizuar, si të thuash, struktura të posaçme të mësimdhënies së katekizmit. Ne kemi një zyrë katekizmi në Kryepiskopatën e Tiranës, kemi zyra të tjera katekizmi nëpër mitropolitë të tjera, dhe zyra të tjera patjetër që merren me katekizmin për grup mosha të veçanta siç janë e fëmijëve apo e adoleshentëve. Pra fakti që janë disa struktura që përcjellin këtë mësimdhënie të katekizmit, mësimdhënien për Perëndin, tregon një seriozitet që ka kisha për të transmetuar mësimin e saj në një mënyrë sa më praktike për secilin grup mosh. Dhënia e katekizmit në moshat zinxhir ka hyrë e re. Unë mbaj mend në fillimet, mos qofsha gabim, në fillimet e fesë, kur u lirua që feja ishte e lejueshme, ndoshta bëshin si me katekizmi shumë pak tek personat të cilët donin që të kishin ato të bënin ritet fetare të tyre, por në moshat zinxhir mungonte. Ka hyrë tashmë si kulturë që fëmijët ta marrin që në moshë të vogël. Por përveç tyre mund ta marr kushdo që dëshiron, çdo lloj moshe është, apo patjetër duhet fillojë që në moshë të vogël ky edukim? Jo, nuk është e thënë. Përsëri referojmë rastit të Shqipërisë që jemi paksa unikal, për fat keq në vendin tonë për më shumë se 25 vite. Në periudhën e ateizmit u ndalua mundësia për të ushtruar lirinë fetare në mënyrë pra publike, çdo gjë ishte e fshehtë dhe sigurisht bashkë me mohimin e ritualeve u mohua dhe drejta e arsimimit
që kisha kishe për detyrim të ndaj besimtarëve të saj. Megjithatë, që në ringritjen e kishës, e cila ishte një ringritje totale e institucionit kishtar, me ardhin e kryepeshkopit Anastas dhe fronëzimit të tij, pra funksionimit të tij si kryepeshkop i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë në 2 gusht të 1992-shit, një, si thuash, përpjekje emergjente që ai ka bërë, në fillim ishte hapja e një institucioni arsimor që do të arsimonte, do të edukonte brezin e parë të kuadrove dhe më pas brezat të tjerë të kuadrove që do shërbenin në kishë si klerik apo dhe si laik. Ju pak më parë kishte të ftuar atë Gregorin, i cili i përkasim paka shumë një brezi, një gjenerate dhe që të dy neve jemi të arsimuar në Akademinë Teologjike Gjallëja e Krishtit që ndodhet në manastirin e Shën Vlashit. Jemi arsimuar atje në Shqip, kemi mësuar atje rreth besimit kishtar dhe besimit fetar për rreth 4 vjet. Pra si thuash kemi një arsim të mirëfillt për të vazhduar më pas edhe misionin që kemi. Dhe për të vazhduar atje ku e lash, është se kryepeshkopi që në fillim i kushtoi rëndësi shumë të madhe arsimimit të kuadrove dhe vizioni i tij ishte që këta kuadro që do të drejtonin kishën në struktura dhe në zyra të ndryshme të ishin kuadro vendas, pra shqiptar. Dhe mësimdhënia ka qenë dhe vazhdon të mbetet tashmë në gjuhën shqipe, pa tjetër, flasim baza e mësimdhënies, sepse pa tjetër si çdo shkollë që ka kurrikulin e saj, ka dhe gjuhë të tjera të huaja, por që ne jemi fryt i kësaj shkolle, e cila fillimisht kishte një vështirësi shumë të madhe, ajo funksionoi në fillim të viteve 90, si thash, në një hotel të marrë me qira në Durrës, dhe më pas kaloi në godinat e reja që u ndërtuan në manastirin e Shën Vlashit. Dhe prej asaj kohe deri më sot, ajo funksionon si shkollë me një kurrikulum të pasur, e njohur edhe nga vendet e tjera në botë. Dhe lavdi Perëndis është pjesë tashmë, është fakultet i shkencave teologjike, pjesë e Universitetit Logos, i kishës son ortodokse. Dhe është për ta ndoshur shumë mirë në fakt që gjeneratat cilat janë edukuar pikërisht nga kjo shkollë, nga kjo universitet, tashmë janë kuadro të denjë të kishës ortodokse. U mund të them, e përmenda pak më parë atë Gregorin si shembull, por mund të them që në kishën tonë ortodokse janë hirotonisur, ose si thuash, janë bërë më shumë se 160 klerik shqiptar, të cilët shërbejnë në përkishat e tyre, me shojnë, drejtojnë veprën pimatike, si barin që janë mes popullit, predikojnë në gjuhën vendase, pra në Shqip, janë brenda komuniteteve, dhe si thuash, kjo është pasojë e arsimimit të tyre. Absolutisht. Dhe kjo është një rëndësi shumë, është diçka me shumë vlerë, ashtu si thash, vizioni kryepeshkopit ishte që... Janë pritërinj të ditur dhe të mësuar, pra, dhe që japin me bazë atë që kanë marrë, sepse ju e thatë shumë mirë, në fillim viteve 90 ndoshta ishin dhe pritërinj të cilët nuk është se ishin të arsimuar, kishin kaluar nga një periudhë të cilën ndoshta i kishin mësuar fen. Po jo vetëm kaq, po nuk ishte as klerik në vitin 90, do të ishin me, si thua, me gisht ata. Mund ta kishin mësuar në shtëpitë e tyre, ndoshta trashëgimi nga prindrit apo nga gjyshrit, por që nuk ishin bazat, nuk ishin mësuar me libra dhe me shkollë. Pikërisht. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mësimdhënia është shumë e rëndësishme. Ndoshta për ta kuptuar edhe rëndësinë e kësaj, mund ta bëjmë një paralelizëm se sa e nevojshme është shkolla për çdo njeri. Kuptohet, jemi në vitin 2020 dhe nuk e konceptojmë dot një njeri që është analfabet, për shembull. Patjetër. Nëse nuk do të ishte shkolla, të mos ndalemi në këtë temë, pra është një e keqe ndaj shoqërisë, mungesa e shkollës. Kështu që arsimohemi edhe në shkollën laike, shtetërore, arsimohemi edhe në shkollën e Perëndis që është katekizmi. Këto janë kurse, siç thash, të cilat bëhen një herë në javë ose 2 herë në javë. Pra nga kjo Akademi Teologjike kanë dalë edhe përveç klerive kanë dalë dhe kuadro laik që shërbejnë si mësues katekizmi dhe ka programe të veçanta, si thash, për fëmijë, ka botime librash nga kisha jon ortodokse për këtë mësimdhënie. Pra është një proces
i rregull, mësimdhënie është një shkollë e përjavshme, e cila përmbledh çdo lloj grup moshe. Dhe për të ardhur prapë tek ajo pyetje që ishte me shumë interes, e goditur, është se çdo njeri mund të marrë mësimin e kishës ortodokse, pavarësisht moshës që ka. Kuptohet në këtë lloj forme. Pra, moshës apo profesionit që ai kryen? Moshës, profesionit që ai kryen. Neve faktikisht kemi edhe njerëz që dëshirojnë të pagëzohen dhe ata janë të detyruar në një farë mënyrë të nënshtrojnë rregullit të kishës që përpara pagëzimit ata duhet marrin disa mësime fetare, pra të njohin rreth besimit, një farë njohurie. Sepse shumë e rëndësishme edhe frekuentimi i kishës, i mistereve, i pagëzimit siç është ai, dhe duke qenë se është një ngjarje shumë e rëndësishme. Ti je koshient, pra nëse ti po vazhdosh se çfarë po bën. Kuptohet. Pra ka një kisha nuk ecën në një anarshi. Kisha ka rregullat e saj, ka mësimin e saj, ndjek një standard. Shumë e bukur është. Ndërkohë, ju si e ndjeni veten, ju që edukoni tashmë, edukoni vetë vëzhgjet fare, por dhe të rritur. Është një kënaqësi. Është një kënaqësi sepse dashur pa dashur bëhesh pjesëtar, si thua, në atë gëzimin e Zotit, i cili vazhdimisht i fton njerëzit tek vetja e tij. Dhe dashur pa dashur ne bëhemi instrumenta në dorën e Zotit, sepse ato çfarë themi nuk i themi nga vetja jonë. Nuk filozofojmë ose përçoni për fjalën e Zotit. Por thjesht përçojmë fjalën e Ungjillit. Kuptohet çdo mësues ka atë aftësinë e tij, por jemi në një linjë që themi transmetojmë mësimin e kishës, mësimin e Ungjillit, i cili e edukon në thelb njeriu. Në shpirtin e tij, në mendjen e tij, në zemrën e tij. Dhe kemi, si thua, atë gëzimin që kur njerëzit e përqafojnë besimin, jo vetëm ata që janë të rinj, por dhe ata ndoshta që janë edhe të vjetër në moshë, dhe ndoshta me të vjetër është pak e vështirë që ata të besojnë tash. Në kuptimin që jo mosha e tyre, jo mënyra se si janë edukuar, por kemi dhe raste dhe njerëz që nuk janë të pakët, që janë ndoshta edhe në pension, edhe pranojnë, e marrin seriozisht besimin dhe pranojnë dhe misterin e pagëzimit, duke pranuar më parë mësimet e katekizmit. Patjetër që po. Në këtë kohë të vështira që po jetojmë, por sidomos në këtë javë të Pashkës, e ndjeni mungesën e nxënësve tuaj, e njerëzve që do të ishin aty pranë jush në këtë javë? Patjetër. Patjetër. Me kolegët e mi që flasim, të cilët janë më shumë në terren, sepse unë kam një profil që punën e katekizmit e kam më së tepër në Radio Ngjallja, që është një tjetër institucion brenda Kishës Ortodokse. Jam më tepër në marrëdhënie me mikrofonin, me dëgjuesit, por patjetër që me kolegët që bisedojmë në këtë periudhë, ata e ndjejnë këtë, si thua, këtë mungesë, këtë vështirësi, megjithatë besoj që kjo do kaloj. Përveç kësaj, shfrytëzojmë dhe teknologjinë e sotme nëpërmjet programeve Zoom, zhvillohen edhe mësime online për çdo që është interesuar. Pra, gjendet një farë forme, jemi në një periudhë të vështirë që kërkohet sakrifica. Sakrifica nga më të ndryshme, dhe kjo për neve është një sakrificë. Por na gëzon Pashka. Na gëzon sepse do të sjellë një tjetër atmosferë, do ta ndryshoj. Patjetër. Pashka vjen me Pashka, në fakt, në Kishën Ortodokse, ka një rëndësi shumë të madhe. Është thelbi i besimit të krishterë, siç thotë apostull Pavli. Nëse Krishti nuk do ishte ngjallur, do ishte i kot besimi ynë. Sepse ç'kuptim ka të ngresh besimin e një njeri që jeton dhe e vdiq, dhe mbaroi historia e tij këtu para 2000 vjetëve. Por Krishti nuk ishte thjesht njeri. Ishte biri i Perëndis që mori natyrë njerëzore. Dhe ishte më së nevojshme kjo ndërhyrje e Perëndis në historinë e njerëzimit, që të dërgonte birin e tij. Dhe do doja, nëse mundesha, që të ndalohesha pak minuta për të shpjeguar ndoshta pse erdhi Zoti, që të kuptojmë edhe pse u ngjall. Absolutisht. Dihet se Perëndia kur krijoi dy njerëzit e parë, Adamin dhe Evën, i vuri ata në kopshtin e Edenit, dhe gjithashtu i dha dhe një porosi atyre. Ata kishin, kuptohet, të hanin kishin mundësi të hanin nga gjithë frutat e kopshtit, me pemë të pasura, i gjithë kopshti ishte vetëm për ta. Ata ishin mbretër, Zoti i kishte dhuruar çdo gjë. Ata ishin mbretër të krijimit, të natyrës.
Dhe gjithë natyrën Zoti që e bëri për 5 ditë e bëri në shërbim të njeriut që i krijoi ditën e 6. Dhe i dha vetëm një porosi të vetme për ta ushtruar njeriu në bindje. I tha, nuk do hash nga kjo pemë, ishte një pemë në qendër të kopshtit të Edenit, pema e njohjes të së mirës dhe të së keqes, sepse ditën që do të hash nga fruti i saj, ti do të vdesësh. Pra i vuri i vuri një ligj. Edhe kjo ndoshta është sepse që njeriu të ushtroheshe në dashurinë ndaj Zotit. Sepse është ndoshta edhe logjikshme, kjo mund të kuptohet lehtë, nëse do dikë, atëherë e dëgjon atë. Patjetër. Dhe këtu flasim për raportin e krijesës me Perëndin, domethënë. Pra, dhe përveç kësaj, deshte që njeriu ta kishte në varësinë e tij. Pra, njeriu ta ndjente veten të varur ndaj Perëndis. Mos ta bënte me frikë, ta bënte me vullnet këtë bindje. Patjetër, përveç se e krijoi sipas shëmbulltyrës së tij Perëndia, i dha gjën më të çmuar njeriu që e kemi dhe sot, i dha lirinë. Dhe Perëndia atë i dashurisë i dha dhe këtë ligj që njeriu të ushtroheshe në bindje ndaj Zotit. Që njeriu të përuleshe. Kjo është ajo përullësia që kemi ndaj Perëndisë. Dhe kështu fatkeqësisht dy njerëzit e parë nuk e ruajtën këtë porosi, ata të dy u gënjyen nga gjarpri, i cili ishte atje në kopshtin e Edenit dhe që e përdori Satanai për ta mashtruar Evën, për të ngrënë frutin nga kjo pemë, duke thënë gjarprit se nëse ju do të hani nga kjo pemë, ju do të bëheni si Perëndia. Dhe kjo dëshirë egoiste për të bërë si Perëndia, kjo ata i rrëzoi. Dhe kështu Eva ja dha dhe frutin Adamit, dhe të dy hëngrën nga ky dhe pan, thot libri Zanafill, se pan veten e tyre që ishin lakuriq. Kjo tregon se ata ishin të veshur me dritë më përpara, dhe prej tyre u largua hiri Perëndis, ajo dritë që ata kishin dhe që rrezatonin në brendësinë e tyre dhe së jashtëni. Kështu pra, midis njeriu dhe Perëndis u vë një mur. Dhe ky mur ishte mëkati. Mëkati që njeriu e pranoi me vullnetin e tij. Që duhet ta vuante pastaj për shembull. Duke qenë i paralajmëruar më parë nga Perëndia, i cili tha nëse ju nuk do t'i përmbajeni kësaj porosie, ju do të vdisni. Pra vdekja në natyrën njerëzore nuk është e krijuar nga Perëndia. Të dy Perëndia, pra edhe Adami dhe Evën, i bëri të pavdekshëm. Por ajo që solli vdekjen ishte mëkati. Mëkati që e bën njeriu me vullnetin e tij. Prandaj duheshe, sipas ligjit të dhjatës së vjetër, e cila është një periudhë mbas rënies në mëkat të Adamit dhe Evës deri në ardhin e Krishtit, kemi kohën e dhjatës së vjetër. Perëndia u shfaq disa herë popullit të tij të zgjedhur, Izraelit, duke i dhënë porosi të shumta për ta mbajtur këtë popull, si thua, për ta ruajtur në besimin në një Perëndi. Dhe për ta ruajtur nga popujt e tjerë që ishin pagan, që adhuronin diellin, hënën, yjet. Dhe Perëndia gjithashtu dha ligje që ose rituale të cilat kishin të bënin me sakrifica, me kurbane, dhe duke mësuar njerëzit se mëkati falet me gjak. Ishte pamundur që gjaku i kafshëve të shlyente mëkatet e njerëzve. Sepse çfarë kishte kafsha për shembull për njeriu? Për një mëkat që aq më tepër që kafshët janë një tjetër krijim. Ne jemi me arsye, kafsha jo. Prandaj në kohët e sotme kafshët po kanë më shumë arsye se njerëzit. Po kemi arritur ndoshta në këtë periudhë dhe kjo është një fatkeqësi. Është për të ardhur keq, pas kasën e qersim është tragjike. Dhe për ta vazhduar aty, njerëz të pastër që të kishin gjak të pastër nuk ekzistonte në botë, sepse të gjithë ishin mbas Adamit trashëgonin mëkatin stërgjyshor të Adamit, pra kishin prirjen drejt së keqes. Dhe kështu pra ishte edhe ky rituali i flimit të kafshëve ishte një farë rituali, por nuk ishte therrorja e përsosur, e plot, që të mund t'i falte mëkatet njerëzve, në të vërtetë. Prandaj dhe nuk u gjet asnjëri mbi tokë. Prandaj dhe Perëndia u detyrua që të dërgoi birin e tij, Zotin Jezu Krisht, Kishte i pastër, ishte i pastër, që mori natyrë njerëzore prej të tërshenjtës Mari dhe shpirtit të shenjtë. Është ajo ngjarje që neve e festojmë në 25 mars, ditën e ungjillëzimit, atje ku krye angjelli Gabriel, i dërguar nga Zoti,
duke gjetur një vajzë të qashtër, të virgjër, të pastër, si thash në mendime, e zgjodhi këtë vajzë për të qenë nëna e Zotit, nëna trupore e Zotit. Dhe kur e tërshenjta, e cila ishte e pamartuar, u çudit nga mesazhi që i dha kryeëngjëlli, që në barkun e saj do të mbante Perëndim, pra birin e Perëndis, ajo atëre e çuditur tha si mund ta kem unë këtë gjë sepse unë nuk kam burr. Dhe është e natyrshme çudia e saj, është logjikshme. Atëre kryeëngjëlli Gabriel i tha që foshën që do të kesh do të jetë vepër e të lartit, e Perëndis. Atëre tërshenjta, e cila ishte një vajzë e pastër në shpirt, si thash, nuk arsyetoi më, sepse Perëndia është mbi arsyen e njeriu, jo jashtë arsyes, po mbi arsye, por bëri bindje. Dhe tha, le të bëhet tek unë vullneti Perëndis. Çfarë ka vendosur Perëndia? Pra, për ta sqaruar këtë gjë, dhe kemi pastaj lindjen kemi mishërimin në barkun e tërshenjtës të birit të Perëndis. Kemi lindjen e Zotit Krisht që e festojmë në 25 dhjetor. Dhe deri në moshën 30 vjeçare, Zoti ishte si çdo njeri, në atë jetën e tij, pranë nënës së tij, pranë Josifit që ishte kujdestari i tërshenjtës, banoi në Nazaret, atje kaloi dhe fëmijërinë e tij dhe u rit, mësoi edhe zdruktarin si një profesion, dhe në moshën 30 vjeçare ai drejtohet për te Shën Joan Pakzori dhe merr, si thuash, pagzimin nga Shën Joan Pakzori. Ose, për thënë më sakt, e plotson misterin e pagzimit, duke na e dhënë këtë mister për ta frekuentuar dhe ne deri më sot e kësaj dite. Dhe që të kalojmë shpejt, Zoti për 3 vjet predikoi. Këto ishin 3 vitet e tij, pra që ai predikoi. Predikoi mbretërinë e Perëndis, dha parimet në të cilat sot krishterimi mbështetet. Dhe siç thash, ishte si çdo njeri, si një nga ne, me përjashtim të mëkatit që nuk mëkatoi asnjë. Edhe para tundimeve që u vu, ai nuk mëkatoi. Dhe pikërisht se fjala e tij hyjnore të roqi shumë njerëz. Me fjalën e tij ai shëroi shumë njerëz gjithashtu. Zbuti shpirtrat e ngurtësuar, ktheu njerëz nga mëkatet të rënda, i bëri që ata të pendohen teksa dëgjonin fjalën e tij. Dhe për më tepër teksa shikonin dhe shembullin e tij, se Zoti dha dhe mësimin dhe shembullin, dhe kjo më tepër i impresionon njerëzit. Atëre të roqi shumë turma njerëzish, të cilët ishin të etur për ta dëgjuar. Dhe në atë kohë shkronjësit e ligjit judaik dhe priftrind judaik kishin një xhelozi, kishin një çmir ndaj Zotit. Pavarësisht se ai ju foli direkt dhe indirekt se ishte i biri i Perëndis, ata këtë gjë nuk e pranonin, sepse deshin një mesi, një shpëtimtar, një udhëheqës më tepër politik, që ta shpëtonte Izraelin, atëherë të sunduar nga perandoria romake, ta shpëtonte nga perandoria romake. Por Zoti tha, unë s'ik përkas kësaj bote, tha. Mbretëria ime është lart në qiell. Absolutisht. Dhe për këtë arsye, ata të errësuar dhe në mendje nga egoizmi, nga çmira, sepse ne flasim për mëkate, siç tham, mëkatoi dhe Adami dhe Eva dhe ata krijuan një mur me Perëndin, pra u errësuan në mendjen e tyre. Kështu dhe këta të paliq, ashtu si dhe Juda e qetra, ishin të errësuar në mendjen e tyre, në zemrën e tyre për shkak të ligësive të tyre. Dhe akuzuan Zotin se ky e bën veten Mesia, e bën veten biri i Perëndis. Dhe u bë një proces fars me akuzat të reme ndaj Zotit, dhe kështu Zoti shkon në kryq. Dhe në kryq ai derdh gjakun e tij, të pastër. Ky gjak shlyen mëkatet e gjithë njerëzimit, që nga Adami e Eva e deri në njeriu e fundit që do jetë në këtë botë para ardhjes së dytë të Zotit. Dhe kjo është një mister shumë i madh. Tash kur themi që i gjithë njerëzimi është i shpëtuar, themi se të gjithë njerëzit kanë mundësi të shpëtojnë në Zotin, në Krishtin. Sepse ai derdhi gjakun e tij, u bë fli një herë për gjithmonë për mëkatet e njerëzve, kështu që kushdo që kërkon, e beson dhe e ndjek nga pas, atëherë ai mund ta gjejë këtë shpëtim në Zotin. Pra, mëkatin e përjetshëm e lau, gjaku atij e pastroi.
mëkatin që ne kishim bërë në gjenezën tonë të Evës dhe Adamit. Të gjitha mëkatet. Të gjitha mëkatet. Të gjitha mëkatet. Madje, nëse kemi qenë të vëmendshëm në këtë periudhë të javës së madhe, edhe në ditën e kryqëzimit që ishte e premtja, Zoti u kryqëzua me 2 kusar. Po. Tradita thotë që ata ishin kriminal ordiner, domethënë. Edhe mënyra se si u dënua Zoti, përveç se ishte e padrejtë, si thash, ishte edhe shumë e padenj, shumë makabre me kryqëzim. Me kryqëzim kryqëzoheshin kriminalët, ordinerë, si thash. Dhe shumë e dhimbshme në fakt. Dhe ai vuajti shumë. Vuajti. Pa çka se fali, sërish thoshte fali Zot se ata nuk di se ç'bëjnë. Patjetër. Sepse ishte ashtu ishte ai, vetëm të falte dinte. Kjo buronte nga ajo që Perëndia është dashuri dhe Isu Krishti është biri i Perëndisë. Dhe në të 2 krahët e tij ai kishte 2 kusar. Njëri i thoshte që nëse jeti Zoti zbrit nga kryqi, pra dhe atje kishte një tundim që ai ta braktisë atë mision, të mos e derte më gjakun e tij. Pra deri në kryq ai kishte këtë tundim. Por nga krahu tjetër ai kishte një tjetër kriminal, i cili ndonse ishte i tillë, ai kishte diçka që e shpëtoi atë, kishte pendimin. Dhe i tha shokut të tij nga krahu tjetër i Zotit, i tha hajdutit tjetër, i tha neve tha e meritojmë këtë vendim tha, këtë dënim, po ky njeri nuk ka bërë asgjë, ky nuk e meriton. Dhe i tha o Zot tha, të lutem tha kujton tha në mbretërinë tënde. Do marrësh dhe mua në mbretërinë tënde. Është thirrja e kusarit. Dhe këtë e thash jo vetëm si ngjarje e këtyre ditëve, por gjithashtu për të ilustruar atë që përmendëm më parë që Zoti fal çdo mëkat. Edhe mëkatin më të rënd, më të paimagjinueshëm. Zoti e fal. Zoti e fal kur shikon përpjekjet të sinqertë të njeriu. Shtemi përpjekje, themi që njeriu vërtet jo thjesht ka një keqardhje për atë që ka bërë, por pendohet thellë në shpirtin e tij dhe nuk kthehet më te ky mëkat. Prandaj edhe kjo periudhë është një periudhë ndërgjegjësimi, është një periudhë ku secili prej nesh, se tham ne jemi mësues katekizmi, por ne jemi njëkohësisht ose le të themi ne jemi dhe nxënës gjatë gjithë jetës. Nxënës përjetshëm. Sepse marrëdhënia e Zotit është një marrëdhënie personale, siç tha dhe më parë, është diçka. Mund të jesh njëri i pashkollë, mund të jesh njëri i humbur, mund të jesh njëri intelektual me shumë Për Zotin universitete. Nuk kanë asnjë lloj rëndësie. Të gjitha këto janë zero nëse ti nuk ke një marrëdhënie të sinqertë me Zotin. Prandaj edhe gjaku i Perëndisë pastron çdo mëkat, fal çdo mëkat. Dhe tash po më kujtohet diçka që Zoti i qëndroi në varr 3 ditë. Dhe ky 3 ditë që Zoti vajti në Hadh, në vendin ku mundoheshin Adami dhe Eva dhe gjithë brezi i njerëzimit, ishte e Hadhi një vend ku shpirtat e tyre ishin të munduar, dhe këtu Zoti pati mundësi që në tokë 3 vjet u predikoi të gjallëve, në Hadh 3 ditë u predikoi edhe atyre që e pranuan lajmin e mirë të Zotit. Ja u dha një mundësi sërish. Ja u dha një mundësi. Dhe nga ata shpëtuan. Pra Zoti predikoi edhe të gjallëve edhe të vdekurve. Qartë. Gjithë brezave do gjen një mënyrë, një plan Zoti që njeriu nuk i shkon në mendje. Dhe pikërisht se Zoti nuk ishte mëkatuar, vdekja ndaj tij ishte e çuditshme. Se thamë që vdekja vjen si pasojë e mëkatit. Patjetër. Atëherë Zoti pranoi të vdiste vullnetarisht për të derrur të gjak, për ta dhënë jetën e tij për botën. Edhe patjetër për të predikuar dhe për brezat që kishin kaluar që ishin në Hadh dhe për t'i çliruar ata. Patjetër. Në ikonën e ngjalljes e cila shpreh shumë bukur atë ngjarjen e Zotit, tregohet që poshtë këmbëve të Zotit janë 2 dyer të kryqëzuara në formë X-i. Ato janë dyert e Hadhit me zinxhir, siç paraqiten në ikonë, të cilat Zoti i shkatroi. Kur themi shkatroi do thotë që Zoti e mundi vdekjen në territorin e saj, në Hadh, në vdekje. Dhe triumfoi dhe ja mori, siç thotë himnologjia e kishës son, psalmet, troparet, ja mori Hadhit njerëzit që e pranuan. Kishte glabëruar. Që kishte glabëruar Hadhi, që i mbandet burgosur, shpirtat burgosur. Ja rëmbeu, si thuash. I fitoi këto shpirtra. Dhe gjithashtu në ikonën e ngjalljes shikojmë
të dy njerëzit e parë, Adamin dhe Evën, që Zoti i ngre, i merr. Ata ishin dy të parë që besuan në ngjalljen e Zotit, i merr me vete, i tërheqje të fortë. Shikojmë mantelin e Zotit që shpeshherë në ikona paraqitet me një ngjyrë të bardhë që tregon dritën e Zotit, dritën e ngjalljes, dritën e Tij, dhe që duket sikur atje është një erë e fortë e fuqishme, është pikërisht fuqia e Zotit, pushteti i Tij që mund vdekjen. Diçka për ne është një mister, kuptohet, mendja e nuk mund ta perceptojë, përkundrazi neve kur na bie rasti të flasim për vdekje dhe është normale, nuk na pëlqen të flasim. Absolutisht. Por gjithsesi duhet të flasim sepse është një realitet. Patjetër. Megjithatë Krishti edhe me vdekjen e tij bëri ndoshta që në atë moment pendoheshin dhe njerëz, ndoshta vetë perandori Ponc Pilati në atë moment u bë pishman, e kuptoi ndoshta se cila ishte forca. E qartë kjo, por dua ta sqaroj pak. Ponci Pilat veproi në mënyrë jo të ndershme. Po. Ai e kuptoi që ky njeri nuk ishte bërë asgjë. Pra, Zoti s'kishte bërë asgjë. Ai ishte në një presion të farisejve, të priftërinjve, të kryepriftit judaik, të cilët kërkonin dënimin me do e mos të Krishtit, dhe i bën presion duke i thënë nëse ti nuk e dënon këtë njeri, atëherë ti nuk je mik i Cezarit të Romës. Absolutisht. Dhe ai si një vartës i Cezarit doronte dhe pra bëri kompromis. Megjithëse tradita thotë që e shoqja e Pontit Pilatit, e cila e admironte, si thuash, mësimin e Zotit, e besonte Krishtin si një njeri të Perëndis, kishte parë një natë në ëndër, një natë më parë, para se t'i jepeshe nga Ponti Pilat dënimi për Zotin, që ishte munduar shumë dhe kishte marrë një mesazh që, domethënë, ideja është që ky gjykim ndaj këtij njeriu ishte pa drejtë dhe këtë ja kishte thënë të shoqit Pontit Pilat. Në farë mënyrë ai ishte thënë që u mundova shumë gjatë natës në një ëndër dhe kishte kuptuar që Zoti ishte pa drejtë të gjykoheshe në këtë lloj forme. Megjithatë, Ponti Pilat bëri një marrëveshje të pa drejtë gjithsesi. Ai prapë e dha Zotin në duart e dha dënimin e tij me vdekje në një formë indirekte. Si? Ishte një traditë atërshme judaike që për Pashk liroheshe një i vdekur. Më fal, nuk ishte një traditë judaike, por ishte një rregull në perandorinë romake që në Jeruzalem dhe në vendin ku ishin judent që për Pashk të lironin një të burgosur, një kriminal. Dhe atëre ja kujtuan këtë gjë Pontit Pilat dhe ai nxori në shesh dy persona, Zotin, të pamëkatshëm, Krishtin, dhe nga krau tjetër një kriminal, Barnaba, i cili ishte një njeri rebel, kriminal i gjitha të këqijave. Dhe çuditërisht populli kërkoi që Barnaba të liroheshe nga burgu dhe Krishti të kryqëzoheshe. Dhe të gjithë bërtistin të kryqëzohet. Dhe kështu Ponti Pilat, megjithëse e dinte që Krishti ishte i pamëkatshëm dhe ishte pa drejta dënoje, ja la në dorë popullit të Izraelit që ta bënte këtë gjykim. Ndoshta duke ishur nga vetja në një farë mënyre, por mbi të rëndonte. Rëndonte, sepse shpreha që kam mbetur deri më sot, që shumë njerëz veprojnë në këtë lloj mënyre, duke larë duar si Ponti Pilat thonë, përsëri nuk është një veprim, është një veprim i dënueshëm, është i ulët. Profesor, më vjen shumë mirë që na risollët këtë ngjarje, na rikujtuat, bën shumë mirë për shpirtin dhe mendjet e njerëzve, për shpirtin dhe mendjet e politikanëve, sepse më shumë se kur duket aktuale kjo gjendje. Shumë persona po lajnë duart. Shumë persona përpiqen që të bëjnë gjëra mbrapa krave. Mirë po e drejta dhe e vërteta do triumfoj. Patjetër që po, një herë del. Sigurisht. Kështu që ky është dhe një mesazh shumë i mirë. Të gjithë ne jemi koshient që mëkati, padrejtësia, gënjeshtra janë shtuar. Patjetër. Brez pas brez, edhe në ditët e sotme. Etja për të fituar në mënyrë të padrejtë, etja për të mbajtur Cezarin mik dhe për t'i bërë keq çdo kujt njeriu të ndershëm është e tmerrshme. Të gjithë këtë pak a shumë e besojnë njerëzit, e shikojnë në realitetin e përditshëm.
Megjithatë ka dhe shembuj pozitiv, ka shembuj të mirë. Patjetër që po. Dhe patjetër që dhe kisha përpiqet që në mosmëdhënien e saj, përveç se të mos pranoj forma të tilla sjellje padrejtësish, duke na vënë përpara syve tan Krishtin e pafajshëm, shenjtorët që ndoqën atë, që ishin njerëz të virtytshëm, atëherë na tregon që nuk është vetëm kjo anë e medaljes që shikojmë në padrejtësitë e njerëzve, por është kjo që duhet të përqafojmë ndershmërinë, drejtësinë, duhet të solidarizojmë me dhimbjen e tjetrit, duhet jemi të sinqertë në ndihmën ndaj tjetrit, të shikojmë jo interesin tonë, por të shikojmë interesin e përbashkët. Pra kisha i vë të gjitha këto shembuj për të na ndërgjegjësuar. Dhe këto janë porosi të cilat na ndryshojnë jetën tonë. E di që më ka ndodhur këto ditë, desha të tregoj diçka, të rrëfej diçka personale. Mbar komuniteti dhe kisha, kuptohet, ka bërë një thirrje për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Dhe duke parë që këto ditë kemi kursyer lek nga këto kafenerat edhe na ka shpëtuar në një farë mënyrë nga shpenzimi i tepërt. Mendova që është një mundësi shumë e mirë që këto të ardhurat të shkojnë diku në njerëz që vuajnë për bukën e gojës, që ndoshta nga paaftësia apo padituria, nga pamundësia, që kanë mundësinë atyre. Nuk kanë aplikuar për këtë pagën e luftës, pra për njerëz të ndryshëm që nuk kanë pak. Edhe mendoj se është një veprim i drejtë. Është një veprim i drejtë sepse njeriu duhet të kënaqet me atë që ka. Tepricat në këtë kohë. Ja që mund të jetojmë edhe pa lukse, edhe pa teprica. Tepricat në këtë kohë. Edhe pa qefe të tepërta. Janë të padrejta. Absolutisht. Mund të them. Domethënë është gjëna kur ke le ta themi në një gjuhë popullore, kur ke dy pjata, dhe ai tjetri nuk ka një kother e bukur, është gjëna që të mos kundërbosh. E them diçka këtë nga jo për të mburrur, por mendoj që bëhet detyra. Bëhet detyra në këtë rast. Ne Zoti na krijoi të gjithë të barabartë. Na e dha këtë tokë për ta shijuar dhe për ta shfrytzuar të gjithë, jo për ta shfrytzuar vetëm disa persona. Kështu që është detyrim që çdo gjë të ndahet. Unë do doja që kemi sjellur edhe një material në bashkëpunim me redaksinë e emisionit tuaj, kemi sjellur një material mbi flakën e shenjtë që ndodhet në Jeruzalem. Atje ndodhet në këtë qytet, ndodhet varri i Krishtit. Dhe çdo vit, siç festohet Pashka ortodokse në të njëjtën datë dhe ditë, pra në ditën e diel, po kështu edhe në Jeruzalem festohet Pashka ortodokse dhe aty ndodh një mrekulli që besoj pak njerëz e dinë ose që ndoshta nuk japin rëndësi, por do doja që duke folur edhe të flisim dhe nëpërmjet këtyre videove nëse është mundur. Besoj regjia tani do ta bëjë. Do vazhdojmë gjithsesi, sepse aty në varrin e Krishtit, çdo vit, në Pashkën ortodokse ndodh një ngjarje mrekullibërse. Nga varri i Krishtit del flaka e shenjtë që ndes lambadhat e kryepriftit ortodoks, e patriarkut ortodoks, dhe është një ritual i cili është shumë i besueshëm. Varri i Krishtit është një kishës, si thua, e vogël, ka hapësira të vogla, dhe normalisht atje ka kandil qirinj, pra gjatë gjithë ditëve të vitit. Në ditën e ngjalljes, pra në të shtunën në drek, është një komision nga autoritetet e qytetit, nga sinagoga, nga ortodoksët, nga katolikët, nga komunitetet të tjera, nga koptët, dhe është një komision i cili mbasi hyn në var dhe heq çdo lloj gjëje ndezëse që shkakton flak, e vulos varin me vullat të tyre dhe e ruajnë këtë varr. Mbas një farë kohë, në momentin e drekës, pak a shumë, vjen patriarku i Jeruzalemit, i veshur me rroba të bardha, me 33 qirinj lambadh të bashkuar, që simbolizojnë 33 simbolizojnë vitet e Zotit, dhe hyn në varrin e shenjtë në Jeruzalem. Dhe atje, mbas lutjes që është e përcaktuar që bën ai si kryeprift, ndizet me mrekulli zjarri. Buron nga varri i Krishtit drita e shenjtë, zjarri që ndes qirinjt e patriarkut. Wow. Kjo është një mrekulli e cila nuk është thjesht me fjalë,
lavdi Perëndis me këtë teknologjinë që shpeshherë është dhe problem, por nëse s'është kjo tema e sotme, ka dhe të mirat e saj, dhe ka shumë regjistrime, ka dëshmi të njerëzve atje dhe me video, siç mund të shikojmë. Që kjo është e vërtetë. Që është e vërtetë. Dhe jo vetëm kaq, që të bëhet kjo më e besueshme, është se kjo flak e shenjtë, e cila në brenda minutësh shpërndahet në gjithë kishën nga besimtarë që vinë nga gjithë bota për ta marrë këtë flak si një shenjë bekimi, ka një veçanti shumë të bukur që e karakterizon atë si hynore. Kjo flak nuk djeg. Për minutat e para flasim. Po, vetëm ndriçon. Ndriçon dhe është e ngrohtë. Ka njerëz që e vendosin për shembull në rrobat e tyre, në fytyrën e tyre, në mjekrën e tyre, se ndoshta janë pjesë të trupit që janë shumë të ndjeshme ndaj. Dhe nuk ndodh asgjë. Kjo kuptohet ndodh për minutat e para të flakës së shenjtë, sepse më pas ajo fiton, si thua, vetit e saj fizike, pra është një zjarr që konsumon. Kurse në fillim është një zjarr i ngrohtë që nuk konsumon. Shumë interesante. Kjo është një mrekulli e përvitshme që ndodh. Ja, pra është pikërisht njerëzit që po marrin. E përvitshme. Çdo njeri mund të shkojë atje, çdo njeri kuptohet, s'ka mundësi të shkojë, mund të shikojë këto video. Dhe kjo është një shenjë. Ja, ajo vajza po djeg dorën e saj, ndërkohë nuk i ndodh asgjë, sepse sapo e ka marrë flakën me sa duket. Po. Nuk i ndodh asgjë. Nuk i ndodh asgjë. Është shumë interesante. Janë minutat e para që flaka është shpërndar normale, po. Janë minutat e para që flaka mbasi del nga varri, shpërndahet nga Patriarku i Jeruzalemit tek gjithë populli që është i pranishëm në kishë. Të gjithë të flak e marrin, në mënyrë simbolike formojnë ato lambadën me 33 qërinj që simbolizojnë vitet e Zotit, siç thash, dhe thrasin me sa fuqi që kanë, drita ortodokse, edhe duke përshëndetur Krishti u ngjall, vërtet u ngjall. Pra është një atmosferë e gëzueshme, vinë, siç thash, nga shumë vende të tjera, jo vetëm ortodoks, e presin këtë ngjarje me festë, me daulle, me një muzikë, me një hare, me gëzim, pra. Me një gëzim, edhe është një shenjë që ka lënë Zoti. Një shenjë që nga varri, nga ky varr, që tashmë është bosh, unë u ngjalla. Dhe është një shenjë hynore për të gjithë ata që ndoshta e vënë në dyshim besimin. Se Zoti është, edhe është i ngjallur. Edhe këtë fuqi të ngjalljes e transmeton tek të gjithë njerëzit. Prandaj, kur themi në mesazhet që ka shpërndar kisha dhe në këtë periudhë të vështirë, nuk themi që thjesht të bëjnë një terapi relaksuese të njerëzve, si t'i qetësojmë ata që shikojnë mos keni frikë, por predikojmë, i përcjellim njerëzve Krishtin e ngjallur, që mundi vdekjen, me vdekjen e tij, që u ngjall, dhe ky Perëndi është i plot fuqishëm. Atëherë besojmë tek një Perëndi i plot fuqishëm, i cili duke qenë se na rezulton i ngjallur, arrin të kapërcejë çdo lloj vështirësie që ne kemi. Kuptohet kur njeriu e kërkon. Patjetër. Prandaj dhe sugjerojmë që njerëzit të luten, ta kërkojnë Zotin në jetën e tyre. Ta ruajnë pra këtë marrëdhënie me Zotin. Ta ruajnë këtë marrëdhënie dhe të mbështeten tek Zoti. Ai është Zoti i jetës, Zoti i dashurisë, Zoti i ngjalljes. Profesor, sa mirë bëhet që na treguat, ndoshta njerëzit kishin lexuar, i dinin këto histori, po kishin nevojë për t'i rikujtuar, sidomos në këto kohë të vështira. Mua vjen shumë mirë që ju së bashku me atë Gregorin nuk isha në studio, dhe do vinte mirë që çdo Pashk të flisnim për to, jo vetëm ditët e Pashkëve, në fakt marrëdhënia me Zotin, siç ju e tha, duhet ruajtur në çdo moment. Ne jemi krijesë e Tij dhe marrëdhënia duhet të jetë e pashmangshme. Ju falenderoj edhe një herë shumë. Uroj për ju, për gjithë shqiptarët gëzuar Pashkët, dhe uroj që çdo gjë më pas të vijë sa më mbar. Gëzuar edhe ju, edhe dashur pa dashur dhe ju bëjeni pjesë e emisionit ton, sepse është shumë e rëndësishme transmetime televizive, radiot, mediat, që përcjellin në këto ditë të vështira mesazhe kaq të qashtra, kaq të vërteta, kaq të sigurta. E ku ka më mirë se të përcjellësh dashuri. Faleminderit. Faleminderit juve. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund emisionit edhe për sot. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ju uroj të gjithë besimtarëve ortodoks gëzuar Pashkët, ju uroj gjithë shqiptarëve që këtej tutje të marr fund çdo e keqe, uroj që të na vinë vetëm gjëra të mira. Do të ritakohemi sërish javën tjetër, deri atëherë kaloni bukur.